Se u po zhurë, sa kanë marrë vesh mbi emrin mirë. Krejt dyja janë mësu me të thonë Mijabib, qësh me marrë vesh, kush është Hasan Murseli? Po s'kanë faj, po të se gjithë mund Mijabib, Mijabib. Rallë herë dalë në për intervista si Hasan. A ke do një herë? Një herë. Një herë? E dita. A që kjo dita? E kroni kishtë qëllue. O, kishtë qëllue. Qësh po këtë një? Mora Shamim. Se këtë Hasani të i bo. Po. A probleme. Gjithë probleme. Problematik. Ai kujtova dhe e lidhëm me këtë këngë me ta majtën men emrin krejt se për sy të ballit ason se kam ditë që ki emrin Hasan. Për pesë po. Çu shkemë nëse e kam marrë dushën? Mijabib, jo jo, Mijabib, po. Hasan asnjëherë. Mirë, mirë se erdhe, çao, çao. Lutrasie? Mirë, faleminderit Naim. Si po kalon këtyre ditëve? Super, sot e kam një emocion pak më ndryshe, e bona ma herët para se me dalë në emision, e është hera parë një jetën temë që po e bëj një intervist me bashkëpunëtorët e mi, sidomos me Hasanin kështu privatisht, e është një farë emocioni pak ma i veçantë, një kosisht me ardhën këtë skenë si musafire që deri dje kom performu, një emocion edhe ma i veçantë, pa ndjeri që. Do më thonë e veçantë, ha? E veçantë. E rohen emocionit. Po, u emocionu kë. Këmë në zisfratë. A ki e emocione, a ovacione në të momente? Këtë s'kom qërë, shushtë me masish për hajtë. Jo, dhe me këtë thonë, mësë me tasish shpesh, po që e dojë. S'ki që me bojë. E ka dojë me letë në një. Më duem që. Simon, që shi e kështu? Me shnet mirë tjera të logikë në atë kamë. Kënda, do të e voshaj. Bërës të kemë fështë, gjurë jasë ngënë, fëmi jasë ngojnë, punë s'ka, ta na punë të logikë ashtu zotë. Po sa fëmi i kisë, ti një bukuroshe, ja festu më ditë lindë, në para 2-3 ditëve tashi. Po. Fëmi jasë ngojnë. Ja, mirë, jemë shumë tjerë dhe për kësaj pjesë. Janë edhe fëmija me gjallarve, me mijë me ata kalablakat. A ti kejti logarita? Te të mërrajt e kina në përshpetu usidhë. A po, a? Te të mërrajt fëmi. Pa pun, a? Pa pun, dërman. Po veç ke thonë që peshet një hektar tokë për me ndihmu e... Po, dhe është ta fondë që u kryu për ushtri, e shfrytëzoj rastin me baftesë dhe publikë, unë e thash peshes një hektar tokë, pare kështu s'kam më dhanë, nëse s'po qëllojnë, po thash peshes një hektar tokë, e kam qitë qmimin 4500 euro. E ke qitë kushtin këgjat të letë, 4500 euro, as 450, ja bona jetu. Jo, për 450 hatë me rësod, hishë e s'ko vler hishë. Po kanë privatizim që e kanë po, se kanë shkrizuar, dhe e kanë privatizim në euro, e kanë shkrit 4500 euro, ndojshë me bon qatë matematikë, po ma janë si është me kontribu për ushtri. Nuk dul, është e vërtit. Fjallë, absolutit, bëjmë tirje se, ku bëjmë asit që tirje është këllurë që tirje. Zëri i popullit, se na asocion ma erët, po zoni i popullit gjithmonë kanë qenë artistit. Ne, artistët gjithmonë i kanë bashku popujt edhe kur kemi qenë të ndarë. 70 vjetë nga kanë ndarë me Shqipnin, asë mu posë kemi mujtë, po artistët kanë komuniku me njeri tjetërin. Me takatë. E në këtë formë, atëherë po të gjithë po apelojmë që oso do kur të japim atë sa mundemi gjithmonë, pa e dëmturën jetën tonë, e di që mundë. Na shqiptarët kemi ka qikë ekonomik me bo ushtrin tonë edhe shtetin tonë. Po, e. Qështë kemi bu dire qatë? Oj, pak si vonë, urna. Veç amoni një kom tani masanej, kur të ndjelën qëto fonde. Po. Më stja bojnë si 3% që edhe një një thratë, se tani më zvetë. Ka mu fonë, për sëri. Se dhe 3% që edhe vendlindja thret, një pjesë e modhe u shku të veni, ta është një pjesë u shku edhe në përgjepa, pa qa me bo kjo, a? Po e të hajzhujan, tu po hajzhujan, albini ka po hajzhujan, pa të nesë o hajzhujan. Absolutisht edhe... Kajtë për porën e që shola, të tëra, në parojnë. Apo e kjetë të vështirë me këtë... me këtë tandem? Unë e di shka heki. Unë e shpirti jem e din, për shatë punë qëre, asë njone si kanë rof ljokët, asë njone si janë thëj, unë e vishë e kam i smothëj. Po, apo din, do të artista, do të ka nevoj artistat mi më bështet, mi për kra, unë e jam bon kur ban tash mi më bështet këta artista dhe... Mirë, kë ka një smothëj, po kështu gjatë bashkëpunimit, a është një farthiu kështu? Këta ma kam thëj. Unë e si janë thëj, vetë këta ma kam thëj. A po? Ma, bas, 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 edhe ma ka morë menja. Ma, bas, bas. Se kam qenë musafirë të Ministria Shëretit edhe Godza. Mirë, në realitet,
Un kemi bashkëpunu dhe jemi miq në jetën e përditshme dhe gjithë realitet nuk e di me profesionet që farini, me studiu keni studiu. Unë jam autolimor. Autolimor? Se ti ta u konë mashino bravar. Unë jam autolimor. Mirë, a i kam ujtë me të shtërmue bormakat, ti mi jalmue. Unë mi jalmi. A krimin e ke studiu shtrapa? Nuk ta është rëpa qepse. Po, na i kote. Unë e fillimisht e kom studiu psikologjin. A, psikologjin? Po, fakultetin e dytë e kom pas aktrimin. E kom pas kusht një fakultet tjetër. Te profesori? Te profesori Enver Petrovci. Enver Petrovci. Fillim për frigoj rastin me profesori në përshëndesje me këtë duar të titi. Po, me pa tjetër. Edhe ty që e ke kry, veç me kry psikologjin. E mos me qitë në qetele këto. Hera par njetë kom dyshun në Greqat shkollë që e kom kry. Fillim ama zdi sa vjetëve? Fillim ka qenë aje entuziazmi për me sprovu vetën, kur fillova me dyshu edhe u bona skeptik për krejt ato vite shkoll, thash ma mirë po mirëna me aktrem për lopë psikologjin krejt, po më do këtë skokna për këtë fërë. A banë me fërë? A banë me fërë? Banë me qështë banë, qështë sa mirë. Po, që? Që? Qështë ka ardhë kë? Kam su në shkollë. Pe që orën Prishtinë kë? Shkolla. Kam su në shkollë. E? Do shte me thonë që edhe si flutra profesion të parë, po më ne profesion jo, po që e kom regjistru fakultetin letërsi, edhe gjurë Shqipë. Letërsi? Nise mi e së shkova dhe janë fillova më mësu me full, a pe të sot edhe sot të di, atin po, tani kalova në këtë remë dhamë, edhe ne kom kry sikur, kjo të emi e rritë. Mirë, po një e gjina kone. E këtu, kur kalova në këtë remë, a ke rrezë? Në fillim, u dëshë kemi shtyjnë, se në rrezë, masa në e të një... Kush i dha parët për me dhezë kjo? Që, Hasan? Kjo ja ka po harë një mizë vetë. Një mizë vetë, po? Po, që 20 vetë të morë rogë pisa ti mizë, e ka bon që ta ka bon provim shkollës, me që ta ka diplomu, me që ta me rogë sëd, mizë në bibe kjo e ko mizë gara të shpia pëse s'kallëdhën. A vërtet s'pegoje Mijabib? Pse Mijabib? Ka herdi Mijabib? Në shkollë e kom kryu qëtëralë. Nuk eksiston Mijabib, kështu Simoni po kesh, po bën hegore, po nuk eksiston në realitet. Nuk eksiston, a? E ku marë pak... Kë personaj në masë në popullë eksiston? Pak për Mijës do karakteristika, pak aty edhe konformu karakterin e Mijës Bib, po. A ke lujt karakterit tira? E që është shumë borë i mirë, po, veç nuk më kanë vezë, Mijabib ka vezë. A, kë vezë, ja? Po, shu qërë, se ke të shku me shpije, me livadhe, me krejt, po vezë, da po vezë, vezë. Po, kjo nuk e dojnë Mijabib, se thot është qivjashe, drelash, ama për një me, është qasi karakteri që ku ta shtish a i... Unë ja kumë lënë jamën dëveçant karakterit Mijabib, unë i kumë thonë ti Mijabib e ki multivitamin. Qka dush, ku të dush Mijabib për shtotët? Për shtotët. Qithë kumë për shtotët? A do më thonë, ka një farë poliperformance brenda qasaj, ose jep edhe personajët tjera. E pyta, po s'mu përgjigja, ke lujtë rol tjetër përveç Mijabib? Në teatrë, në fillim, ku kam qenë student po, ama Masanena jo. A Masanena jo? Në prallë me Tupane. Prallë me Tupane e Gjadoce. Mirë. Po, imitim. Imitim u konë. Po, a ka qenë pralla me Tupan në realitet paracitja juaj e parë në skenë? Për mu po. Publike, nëse thamë po, për mu po. Publike. Publike, po. Simon? Jo, jam marë, në njën pavorën studentve, i organizojshim do shfaqje për studenta, për kësisena është para publikit, kam dollë, para se me dollë në prallë me Tupan. Për me dhezë në mos, për me ka dhezë përshka këtë televizionit e përshka këtë prallës. Dhezët e në janë? Unë s'kam dhezë asë herë, për ka dhezë, për me qaj materiali, qaj televizionit. Pse nuk dhezë ke kjo, asë që për zina, qka ishte problem? Jo, kjo ka pas një problem, se kjo shkruj ke për krejt gati neve. A për krejt juve. Për veti, e lo ke veti në keshë, dhe se da du të me që shtu. A keme ndu ma herët, apo e kryove këtë personaj? Mikele është njësë personajë që i ka posë familje një ashtë, ka shëtit në për profesionin, një 4-5 profesionin, atër dikur u dashtë mja alon në profesionin, edhe po të bon një skeq me policë, edhe i ka metë policës. I meti, në realitet, gogja identifikosh, Simon, me atë... Cili është roli tjetër që të identifikohet? Asë nja nuk e kam që fort lidhë në emocionalisht me ta, me të kalzohë drejtë, në ashtë ta Mikeli, po... Jo, emocionalisht i me... Në të rëvartë. Po, normal. Po, zgjidhme, zgjidhme. Po, ma shumë
Na shtë edhe sikur Hasani, ose sikur flutra me jaldëzën, edhe onën gjasat janë që me Mikeli, ka pëtën, ma shumë ka, e ka hongër pazari. E ka hongër pazari, me mirë, tha lidhmi edhe zgidhmi. Mu lidh, lidhmi vetë pedi, po mu zgidha ju zgidhi kusha? Na zgidh, zgidh dhe qika, që kumë. A qika? A të doam se nga lidh një, e? E keni mësu ku me prejkë. Po, po. Da, zërë të instruje. Viteve të fundit me një projekt shumë të veçantë, absolutisht edhe keni shkëlqyer dhe keni pas sukses edhe keni dalë Ministria e Shëhretit. Pse e quajtë atë ashtu? E kujt ka qenë ideja? E Simonit. E Simonit. E ti emrin e emisionit e ka dhënë Simoni, ndërsa idenë e emisionit e kemi qenë unë dhe Hasani që e kemi bërë bashkë. Unë jam konë iniciatorja edhe Hasani për me qenë, me shku në qatë vi ministria, ndërsa emrin ja ka zgjedhë Simoni. Si zakonisht me këto... Simoni është një orë që shkru, po qa shkru, gjithërë, ka shkru, ka shkru, ka shkru, ka shkru, ma jo, ka shkru, ka shkru, mësë më shtrën e më simoni. A ka shkru, mos po shkru, për i ma men, a? Ja, kam shkru s'ke në orë. Një shumë. Tani, në realitet, më shumë po dominoni në kanalin tuaj, po, në kanalin tuaj YouTube. YouTube. A ja keni vu në jemër, se unë për ju gjej me personajë? Po, me... kanali thirët Shull Shqip, ja ka, edhe këtë emër ja ka vënë Simone, po ndu këta, Asana, ke marrë pjesë të, a vetë Simone. Simone. Shull Shqip, Shqip, po. Shqip e dim, po që kjo Shull Shulli, ha? Shkort. Kjo Shulli, unë jam Shqipi. A po? Momentalisht jemi të fokusum në kanalin tonë për arsye se po na kërkojnë shumë me tregu drejtën pauzum gjatë muajit janar, nuk na muajit me pauzu prej mesazheve. Kështu që ushtu ecni herë mirë. Shumë mirë. Po nuk do të thotë që na kemi munal me kaq. Unë e kam edhe një plan. Bashkë me Flutrën. Po, një projekt, se ka bërë kush. Me çat projekt po synojmë me konkurrim festival të Kongës. Në Kan. Mirë e kini se tash zgjoj që vërtet po. E kishim shpresë dhe nuk për pak, bashkë për pak, e kemi nashti po valoj për nashkon për pak, për pak, si kur... Të do është me mërirë shosën e... E kështu që ma mirë në Kanë, në Kanë është ma letë. Ja, ja, e kështë kuptohet, ja, ja, më falë, e kështë kuptohet në festival të Konës, në gjyërës, jo, në festival në Kanë atje. A të Konës? Jo, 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 jo. Jo, të e ka të sigur. Po dhe pak vjetë, se kjo aganis... Apo do në të mënë me Konë, kështu edhe me në gjyra, se... Kështë po du me nëjë fjeri, bre se... E jo, se du me ju të regu një diqka. Ka portale, mizerabel, kështu që shkruj në Naimi Sidon Mjekra, të një ditë ja këtheva një, vallaj du, po me bëmel shumë dhe le bardhë krejtë. I thash, e, në gjyë flokt, në gjyë mjekra, në gjyë në, veç me hinë gjyë krejtë, nuk... Apo këtonë, kështu, a doni me hinë gjyra në konë, me ti. Vesh më polirot kërësi. Ha? Më polirot kërësi. Vesh më polirot kërësi. Këtë një mori. Këtë një ojë ma shumë, sonë, jo. Anite, se ma letë e keni ju, se na femë, na ta din që a je këmë që të regojnë mike, po du të më shku më u shatirat, e se anë juve ju shatirat zote, vetë, kështu pina tyre. Du të falenderu për i zemrë shumë që ishit, Musafir. Më shkojnë edhe me një skesh tjetër. Ajem, falim njerë shumë që nga ka firë. Edhe falim njerë su që nga ardhë. Mirë mroma, natën e më. Epo, grupi shumë që pëshovë. Simon, Hasan dhe Flutër. Unë jam Shulli. Falim njerë shumë. Shull. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Hasan, faleminderit shumë. Shqip. Flutra. Faleminderit Flutra. Eci mbaj, e kthehemi me skeqin e vazhdim. Faleminderit.